ka pranë saj ambasadorin e Mbretërisë së Bashkuar. Klodi, fjala për ty. Përshëndetje Sokol, jam në bulevardin kryesor të qytetit të Elbasanit, bashkë me kolegun Fatmir Popja kemi takuar dhe kemi bërë një bisedë të shkurtër me ambasadorin e Mbretërisë së Bashkuar Duncan Norman, i cili ka mbritur në qytetin e Elbasanit vetëm pak minuta më parë dhe sipas informacioneve paraprake, zoti Norman do të qëndrojë derisa të përmbyllet i gjithë procesi i votimit. Unë e kam këtu pranë ambasadorit, faleminderit zoti ambasador që pranua të ndaloni dhe të flistit për News 24. Në këto pak minuta qëndrimi në qytetin e Elbasanit, si e keni parë situatën? Thank you for stopping and letting us have this interview through these last moments that you've been here. What is your impression on the city and what's happening here? So this morning we've been travelling around to Durrës and to Kavaya and to Rogozina. We have literally just arrived in Elbasan. Gjatë paradites ne kemi qenë në Kavaj, në Durrës, në Rogozhin dhe në Elbasan sapo kemi mbërritur. But when I was here a couple of weeks ago, I promised that I would come back to Elbasan on election day. Para disa javësh kur ishim këtu sërish në Elbasan, unë premtova që do të vija sërish këtu dhe ja ku jam. And the British Embassy has 8 teams across the country. Ambasada britanike ka 8 skuadra, të cilat janë në terren sot për të monitoruar. And we are supporting 600 local monitors. Dhe po mbështesim gjithashtu 600 monitorues lokal. And what we are doing is encouraging people to vote. It's an important thing about democracy is democracy only works if people take the opportunity to have their say. Dhe ajo çfarë po bëjmë është në të vërtetë të inkurajojmë njerëzit që të votojnë dhe t'ju japim një mesazh që demokracia arrihet nëpërmjet mundësisë për të votuar dhe për të dalë për të votuar. Zoti ambasador, përse pjesë më të madhe të kohës ju po e shpenzoni në qytetin e Elbasanit, sepse në bisedën e mëparshme më thatë që do të qëndroni këtu derisa të përmbyllet i gjithë procesi i votimit. Mr. Ambassador, where are you spending most of your time? You all are spending most of your time here in Elbasan, and as you told me a little bit earlier, you spent your day and the closing time here in Elbasan too. So I think we all know that there have been concerns about how the process would go in Elbasan, and that's why I and others have chosen to be here today. Ne të gjitha dim që ka pasur problematika dhe kam merak në lidhje me se si do shkoj procesi këtu në Elbasan, dhe prandaj unë dhe kolegët e mi kemi qenë gjatë gjithë kohës shumë të angazhuar me Elbasanin. But it's not just Elbasan, there's other cities which are also of concern, but we are interested in what happens across all of Albania. Patjetër që nuk është vetëm Elbasani, ka edhe qytete të tjera të cilat njihen për problematikat e tyre, por gjithsesi ne jemi të interesuar për çdo gjë që ndodh për procesin zgjedhor kudo në Shqipëri. And it makes sense because we know there have been some issues in Elbasan and it's also a very beautiful city. Patjetër që është çështja e problematikave që ka pasur, por gjithashtu lidhet edhe me qytetin dhe bukurinë që ai ka. Bashkë me kolegun Popja kemi edhe një pyetje të fundit se cili është mesazhi juaj për votuesit dhe më pas nëse zoti Balla ka ndonjë pyetje tjetër do t'ju ja transmetojmë nga studio qendror. Okay, question is related to what's your message for citizens at this moment, and if there will be a question from Mr. Balla, I will share it with you. My message is to citizens is to go out and vote. If you haven't voted yet today, you still have plenty of time, there's plenty of opportunities, so please go and vote. Mesazhi im është shumë i qartë, është për qytetarët që të dalin të votojnë, nëse nuk keni pasur mundësi të votoni akoma, ju lutem dilni dhe votoni sepse ka plot mundësira dhe zgjedhje për të votuar. Kam edhe një pyetje nga kolegu. Dhe në fakt inkurajimi juaj për qytetarët për dalë në votimet duket se po i jep për rezultatet, por se sa do të respektohen standardet e këtyre zgjedhjeve, cilat janë pritshmëritë tuaja? A turnout also related to your encouragement has been high until the moment, but what is your expectation about the standards of this election? Well, I think it's too soon to say what the standards of this election will be, but I think turnout is incredibly important because that is democracy. But I think also the more people who go out and vote for the person or the party that they want, the more that the people that do that, the less that crime can have an effect on the result of this election.
Standardi patjetër që është i rëndësishëm edhe mendoj që është akoma pak herët për të kuptuar nëse standardi është arritur ashtu siç do donim të ishte, por mesazhi dhe ajo çfarë tham, domethënë i pjesëmarrjes së qytetarëve, duke qenë se është mjaftueshëm i lartë deri për momentin, është një tregues shumë i mirë që kjo ka një akses pozitiv në sjellje. I didn't catch your second, sorry. So the more that people vote, the less impact that the crime groups can have. Sa më shumë njerëz i dalin dhe votojnë, aq më pak impakt do të ketë normalisht në krimin nga krimi organizuar apo nga grupet kriminale që të influencojnë këtë rezultat. Sokol, nuk e di nëse ka ndonjë interes nga ana juaj për... Besoj që i konsumuat Klodi të gjitha pyetjet bashkë me apelin e fundit të ambasadorit britanik, pra vot sa më e madhe, masive, është i ul mundësit krimit të ndikojnë të. Falenderoj ambasadorin nga ana jonë, faleminderit Klodiana. Ndërkohë, unë falenderoj Erd Muratin dhe Skënder Minxhozin. Unë do shkëputem pak, pasi do shkoj edhe unë të votoj, të kryej detyrën time, të përgjigjem thjesht ambasadorit britanik, dhe ndërkohë ftojnë në studio pas pak minutash një ndërprerje shkurtër publicitare do të jetë Edvin Paruca në shoqërinë e Fatos Lubonjës. Shihemi pak më vonë.